shenjtori i ditës. Më 25 të këti muaj festojmë kujtimin e apostull Markut Peshkop në Aleksandri të Afrikës në vitet 22-64. Kujtimin e dëshmores Nikia e cilja besoj të egzotin nërmit Shënqirqit. Kujtimin atit ton Macedonit Patriki Konstantinopojës në vitin 495-511. Kujtimin e oshënarit Silvestri Gume në manastin e Obnoras të Rusis në vitin 1379. Kujtimin e oshënarve dhe të dëshmorve të cilët mbaruan jetën me spat. Kujtimin e inaugurimit të kishës sa Apostull Petros në Konstantinopoj. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Ungjillor Marku. Ungjillor Marku ishte i bjeri Marias, një krishtere pasur. Në moshën nërinore ndoqin gjarjet e fundit jetës së Isuit. Ndoshta në shtëpinë e tyre u bë darka mistike dhe ka shumë mundësi të ishte ai riu i mbështjellë me çarçaf që për pak u kap në Gjethsimani si pasues i shpërblyesit. E kap në çast, por ai duke lënë çarçafin, u iku atyre i shveshur. Gjithashtu në banesën e tyre u mblodhën më pas besimtarët e parë për të bërë lutje. Sipas letrës dërguar Kolosianëve, ishte nipi Varnavës dhe në misionin e parë apostolik, ndoqi pas dajën e vet dhe apostull Pavlin, por në peg të Fabilis, ai la dhe u kthye në Jerusalem. Prandaj në misionin e dytë apostolik, apostulli i madh këmbguli që të mos e merrin me vete dhe kështu u ndan. Varnava, së bashku me Joan Markun, siç është emri i tij plot, lundruan drejt Kipros. Më pas Marku paraqitet përsëri si bashkëpunëtori i apostull Pavlit. Lidhet edhe me apostull Petron dhe dërgon edhe ai të falë nga Roma për marrësit e letrës së parë të Petros. Ungjilli Markut, që është më i vogli, por edhe më i vitrin nga të tjerët, u shkrua në bazë të informacioneve, kryesisht të Petros, dhe i trajton në mënyrë të holësishme pësimin hynor. Sipas thënieve të vjetra, apostull Marku veproi në Egjipt, Libi, Pentapolis dhe krijoi kishën në Aleksandris, ku qëndroi episkopi i saj i parë. Rreth vitit 62 e kapën i dujtarët e hoqën zvarë mbi gur deri sa dha frymë, ashtu si që kishte parë lajmëruar më parë Zotin ëndër. Mbahet si autori liturgjisë synore më të lashtë që është ruajtur. Duhet thënë gjithashtu se Marku, apostull ndër të 70-të, kremtohet edhe më 27 shtator edhe më 30 tetor. Dëgjuat shenjtori i ditës.